Policia e Tiranës i kërkon prokurorisë të nisë procedimin penal ndaj kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, pasi ka bërë thirrje publike për veprime të dhunshme. Kërkesa e policisë ju referohet thirrjeve të Bashës në ditën e 7 të protestës, më 24 shkurt. Sipas policisë, kreu demokrat bëri thirrje nxitëse ndaj qytetarëve të reagojnë dhunshëm ndaj institucioneve. Policia citon fjalët e Bashës kur ai u bën thirrje qytetarëve për luftë dhe të dëmtojnë institucionet shtetërore. Doni luft, luft do të ketë, shpojuani gomat e makinës, thyeni dritaret, nxirrni zbarë nga zyrat. Policia i referoi materialet prokurorisë për veprën penale thirrje publike për veprime të dhunshme. Sipas kodit penal, thirrjet e bëra publikisht për të kryer vepra të dhunshme kundër rendit kushtetues dënohen me gjop ose me burgim deri në 3 vjet.